Kam rritur në Shqipëri ekstraduar nga Franca 43 vjeçari Behar Bajri, kërkuar për një sër veprash të rënda penale. Arrestimi i tij u bë si rezultati bashkëpunimit të vazhdueshëm mes Interpol Tiranës dhe Interpol Parisit për kapjen e shtetasve në kërkim ndërkombëtar dhe ekstradimin e tyre në vendet ku ata duhet të kryejnë dënimin. Behar Bajri u kap dhe u arrestua në Francë në muajin shtator fal shkëmbimit mes policisë shqiptare dhe asaj franceze të informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore për vendodhjen e tij. Behar Bajri, 43 vjeçar, ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Tirana në kuadër të operacionit policor të koduar Metamorfoza i zhvilluar në muajin gusht nga strukturat e policisë së shtetit në bashkëpunim me prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Për këtë shtetas, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka caktuar masën e sigurisë, arrest në burg për veprat penale, vrasja me paramendim, kryer në formë të veçantë të bashkëpunimit, atë të grupit të strukturuar kriminal, mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve shpërthyese dhe municionit, grupi strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale ose grupi strukturuar kriminal, sigurimi i kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje, kryer në formë të veçantë të bashkëpunimit, atë të grupit të strukturuar kriminal. Pjesëmarrja në grup të strukturuar kriminal dhe korrupsion aktiv i gjyqtarit, prokurorit dhe i funksionarëve të tjerë të drejtësisë kryer në bashkëpunim. Behar Bajri dyshohet se në bashkëpunim me shtetas të tjerë ka vrarë një person më datë 9 gusht të vitit 2020 në Shkodër. Ai dyshohet se ka organizuar dhe koordinuar bashkëpunëtorët e tij duke u dhënë informacione mbi vendodhjen e kundërshtarëve për të organizuar prita me qëllim vrasjen e tyre. Nga hetimet e kryera nga SPAK ka dyshime se Behar Bajri, kundrejt ofrimit të shumave monetare funksionarëve të drejtësisë, ka bërë të mundur lirimin nga burgu para kohe. Ai u dorëzua drejtorisë së burgjeve dhe do të qëndrojë deri në nisjen e procesit gjyqësor, nga ku pritet të mësohet dënimi me burg për disa vepra penale.